Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Dhimbjet e mesit, metodat e thjeshta që largojnë në dhimbjen si me magji. Nëse jeni 30 vjeqë, dhimbjet e shpinës mund të atribohen ja disa zakoneve të tila sti që ndrimi ullur për një kohë të gjatë ngritja e një fëmije dhe madjes tërvitje intensive. Nëse jeni mbi 20 vjetë ka lëndimi në punë, fillimin e artritit ose disa gjëndje mjekësore. Edhe pse, shpina është një problemi zakon shumë dhe shumë njërës i përbalojnë disi simptoma. Do njëherë, gjithë shka nuk është ta e dëmshme dhe rëndësishme të shihni një mjekë. Pavarësisht 80% e të rriturve do të kemë probleme me shpinë në një moment të jetës të tyre dhe është të rëndëstishme të dini se cilat simptoma janë të rezikshme dhe cilat jo. Nëse dhimbja shfaqet pas një aktivitetit të caktuar, për shëmbull gjatë ngritis së peshave dhe nëse shduket pas 72 orësh, ndoshta nuk keni arsye për panik. Me gjitha të nështë e simptomat përkeqësohen, dhimbja shfaqet papritur ose nuk largohet. Mund të jetë një gjëndje më serioze cila kërkon e këzaminimin e mjekut, ortopedi dhe kirurgu. Doggulast dhe kavita ekspert në kontrolin e dhimbjes shpegojnë se cilat janë simptomat. Dhimbje e fort dhe mprejtë. Kjo dhe dhimbje mund të tregoj për një muskulos të ligament të këputur dhe gjithashtu mund të jetë një problem me një organ të brëndshëm që ndodhet po në këtë zonë. Dhimbje diekse Në këtë zonë, ndjenja e dhimbjes mundet që të shfaqet në këmbë ose gluteus, gjë e cila mundet të zbuloj në gjeshjën e nervit. Do bësti e papritur në këmbë do bëstia në këmbë mundet që të shkaktohet nga presioni në nerva kurizore për shkak të kushteve të tila si dhimbje të nervit dhe ose stenoz kurizore. Po kështu, dhimbje të forta në këmbë do njëherë mundet të tregojnë një goditje në tru. Mos përmbajtje, dhimbja shpinës në kombinime pa mundëstin për të kontroluar Zorot ose fshikëzën mund të jetë një sinjal i presionit serios në nerva, apo edhe një infekcion i shtyës kurizore cili mund të jetë menin gjiti. Thërrimi në ije ose muskuj. Nëse ju humbisni, ndjesin ose keni ndjesi shpimi gjilpërash në muskuj dhe përreth ti, mund të jetë një problem serios i nervit ose shtyllës kurizore. Nëse ndjeni do bësi në këmpë, vuani nga mos, bajtja dhe ndjeni ndjesi shpimi, gjilë përash, simptomat munden që të zbulojnë sindromën kuada e kuina, një gjëndje serioze cila është e karakterizuar nga dëmtimi i nervit në shtyllën kurizore. është një gjëndje cila kërkon një vizit urgente të këmjeku juaj për të liruar nerva dhe për të parëndaluar dëmtimin e mëtejshëm. Pozat e gjumit Një pozicion një zgjedhur gabimisht mundet që të ndikoj në probleme me gjumit dhe shtyën kurizore. Ndaj në fakt për këtë arstyje që keni fjetur bitetor nuk ka pse të thot asgjë për shëndetin të uaj. Bët fjalë për gjumit në barkë, ndaj edhe kë pozicion është shumë i këndshëm dhe i rehatshëm, por mund të shkaktoj dëme. Pushimi në stomak mundet të që të shkaktoj gjithashtu një pozicion të keqë të shtyllës kurizore, gjë e cila ushtron presion bë të. Ky pozicion vendos nga rkesën më të madhe në muskuj të shtyllës kurizore dhe njëjat, sepse drejton pamjen e kaluar, naturale të shtyllës kurizore. Një fizioterapist shprehet se është më mirë që të flini në shpinë, sepse në këtë mënyrë pesha e trupit do të shpërndahet në të gjithë trupin dhe jo vetëm në disa pika të rëndësishme. A të herë, a i shtonë gjithashtu se shpina duhet mbajtur në një pozicion Neutral nëse doni që të shmangni dhimbjet ka shumë përfitime të shumëta të gjumit në shpinë kështu që mund të ndikoj në shpeshtësinë e dhimbjeve të kokës, dhimbjeve dhe të cilat janë të sinuseve dhe të presionit të gjakut. Përveç kësaj do të furnizoni një pamje rinore nëse flini me shpinën. Nuk do të ashtypni fare, fityrën, pastja stë, ku gjë e cila mundet të shkaktoj rruda për një peryud më të gjatë kohore. është mirë që të flini në krasë se sa në barkë. Ky pozicion gjumi ka të mira dhe të këqia të ti, së pari nëse flini në krasë duket se redukton dhimbet të kyqeve dhe shpinës, si pas ekspertëve, por në varsit të lojtë të trupit, tuaj, gjumi në anën tuaj, mundë që të shtoj pak presion të ijet dhe në shpin, nëse i keni ijet shumë të gjëra, mund të parendaloni problemet duke vendostur një jasë tëkë mi disë gjunjëve. Qëndrimi jo i mirë shkakton në dhimbje të shpinës, këmbëve dhe gjithashtu dhimbje në nyje dhe është një ilaqë i cili ju qliron nga këto dhimbje si për shëmbull gjelatina e gjedit, një përbërës të si cili ju liron nga këto dhimbje dhe përmëndët në shumë receta për mbërstira. Edhe pse nuk diheshin vetit shërues dhe tashmë, dihet se ka një efekt pozitiv në nyjat, ligamentet, indet lidhese dhe gjithashtu ndaj lëndimeve. Nëse ju keni probleme me eshtra dhe nyjet, ja receta që largon në dhimbjet. Përdorni dhe përzdini një qesë dhe gjelatin, 5 gram me një të katër të në lugës uj të ftot, sugëroj që të përgatisni në mbrëmje për paras dhe të shkoni për të fjetur. Në shtrat, e lini të qëndrojë deri në mëngjes dhe deri sa shëndërojt në një substancë qumshti më pas e shtoni atë në qaj, qumësht apo lëngje dhe e pini në lukë të thatë. Edhe kjo recet do t'ju vi shumë në ndim, ka shumë terapi fizike dhe procedura mjekësore që munden të lehtësojnë dhimbje në fazën e saj më të keqe, por gjithashtu mund të provoni disa ilace naturale, Livando është në na e vajrave esenciale cila vepron si një që të sue si mirë spazmo hipertenziv, analgjezik, me veti, anti-inflamator dhe ndihmon në epitilezimin të lukurës më të shpej dhe në të një të nko bëhet më e butë nëse përdorni vajnë esencial të livandos për masaj do të shërbes një ilaq fuqishëm për shpinën. Fërkoni vëndin ku ju ndjeni dhimbje dhe ngurtësi. Thjesht, fërkojni dhe shtoni një shtres të holë 2 dhe në 3 herë në ditë duke aplikuar dhe dhimbja do të shduket. Një metodë tjetër për të larguar dhimbjet janë edhe kompresat. Kompresat e ftohta apo të ngrohta mund të ndihmojnë që dhimbja të largohet plotësisht. Fillimisht vendosni në mesin tuaj disa kuba akulli apo një shishe me uj të ftohtë, në mënyrë që temperatura e trupit të mpi zonën nga ku çlirohet dhimbja. Kjo metodë është ideale dhe nëse i keni dëmtuar shtyllën kurizore apo keni kryer aktivitet fizik dhe ndëryur kirurgikale pas i largone dhe fryerjen. Më pas, rreth 24 orë më pas mund të vazhdoni me kompresat e ngrohta në mënyrë që të relaksoni muskujt. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo ditë, kliko, subscribe, jufton gjithashtu, të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin derit që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit.